Këtë javë, librarit e kryqytetit kishin plot botime të reja për t'u ofruar lexuesve. Një pjesë e mirë e botimeve vinë nga shtëpia botuese Pegi, siç është edhe Pamëri, publicistika e jetës time nga autori mirënjohur Amika Soruho. Autori shkruan me nota autobiografike për shkrimet e tij të para në gazeta. Ai flet edhe për shkrimin e tij që e bëri të njohur prangat që burgosnin ide e njerëz në atë kohë. Pikërisht mbi 60 e më shumë vjet më vonë, autori vjen me këtë botim I çliruar nga prangat që ju vunë mendimit të ti. Një tjetër botim I ri është një verë pa burra nga Siri Husved. Një meditim hipnotizues dhe I fuqishëm mbi martesën dhe ndryshimet midis sekseve, plakjes dhe kuptimit të të qenit femër. Një histori prekse I një përçarje martesore vjen nga autori e trajtuar me shumë humor edhe pse me një subjekt të dhimbshëm. Alef nga Paulo Coelho vjen me në qendër idenë se ajo që bën në të tashmen do të ndryshojë të ardhmen. Të vendosësh, të ndryshosh, të gjendesh, të jesh, të ecësh, të ngrihesh, të provosh, të ëndërrosh. Nëpërmjet këtyre frazave të thjeshta, ky libër të fton të hidhesh në veprim, sepse vjen një çast në jetë kur nisim e pyesim veten se si e jetojmë jetën, apo a jemi aty ku duam dhe a bëjmë atë që duam vërtet. Një libër filozofik që të bën ti bësh një autoanalizë të menjëhershme jetës tënde. Manjola, 12 ditë, një libër I Anatoli Tos, një nga shkrimtarët rus më të lexuar të momentit. Tek Manjola I bën një përshkrim jo vetëm të kronologjisë ngjarjeve, por edhe të vetë kohës, nën tekstit të saj, shoqëror e shpirtëror. Sipas autorit, koha të bën të mendosh për rinin nga e cila nuk mund të shkëputet. Ai thotë se ajo është gjithmonë mrekullisht e bukur, pavarësisht nga koha, vendi, rendi politiko-shoqëror dhe mungesat e vështirësisë. Libri I fundit I kësaj top 5 sheje të javës është një botim shumë interesant I shkruar nga autore amerikane Tamara Weber, që titullohet Easy. Një nga librat bestseller të New York Times vjen me një slogan: Dashuria nuk është gjithmonë e lehtë. Libri flet për një çift tërheqja midis së cilëve ishte e pamohueshme. Megjithatë, e kaluara që ai mezi e kishte përcyer dhe ardhmja që ajo kishte pritur mund t'i ndanin, por fuqia e dashurisë do t'i surprizojë.